Kanë harruar, ndoshta, apo jo? Ose nuk u ka bërë ndonjë përshtypje? Shiko, në tavolinë e procesit Berlinit, që është nesër tema themelore, summiti që mblidhet në Tiranë, kanë tavolinë, duke që një tavolinë e gjerë, apo janë natyrshme, ka aktorë që janë sigurisht me zëmër, besojnë në procesin e Berlinit, e promovojnë e mbështesin, ti që janë aktorët e mdhej Europian, ka dhe aktorë caktuar, lokal, nivelit të Edi Ramës, të Aleksandr Vučićit, që një mesatim nuk dojet nesër prezent në Tiranë e tjerë. Nuk dojet. Të cilët sigurisht ulen në tavolinën e nesërme, me si pjestar tavolinës, po pjestar që nuk besojnë procesin e Berlinit, pjestar të cilët janë pabes në tavolinë, pra nuk janë të sinqert në tavolinë, dhe janë pjestar që i mallkojnë Europën, i urojnë një të keqe sa më të shpejt të ardhmë me Europës, në mënyrë që projektet e tyre, njëri më i errët se sa tjetri, qoftë Ballkani i Hapur, qoftë projekti ndarjes kufive të Kosovës, apo rritja e influencës lindore në Ballkanin Perëndimor dhe jo i euroatlantizmit, siç janë edhe rama të tjera. Dhe kjo nuk është një hamëndje, apo një dyshim, apo një skepticizëm i imi, apo po themi një konspiracionizëm, bile po diskutojmë së bashku. Fakti publik është që Ballkani i Hapur, ndaj të cilit Edi Rama ka bërë gjoje një deklaratë në publike përpara mediave, është një proces, një projekt i zi, i cili vazhdon të jetë fuqi. Të gjitha aktet shtetërore, ndërqeveritare, mes qeverive ndryshme, janë miratuar e janë aty, të paçfuqizuar. Unë i kam kërkuar publikisht, në përmjet dhe një amendamenti në kuvot në Shqipërisë, që Shqipëria të deklaronte në përmjet kuvëndit Shqipërisë me rezolut daljen nga Ballkani i Hapur, kjo u refuzua në ditë shumë bështira, e kam kërkuar pikërisht kur Serbia refuzonte të nërmerte sankcione ndaj Serbisë, ndaj Rusisë, lidhur me konfliktin Ukrajinë. Ishte e vetme që ishte prerë që të mund të bënde kur, dhe vazhdo të mësta bëjë dhe vazhdo të konfirmoj. Pa ishte një moment, mas shumë turpeve të qeverisë dhe të Edi Ramës, për në mështetur një proces, vërtet një anti-proces Berlinit, sepse Ballkani i Hapur ishte një anti, një e kundër të procesit Berlinit, dhe ju mbani mund të shumë mirë, që ka një ndërhyrja jashtëzakonisht e vendosur, historike e kancelarës Merkel, për të kthyer Ballkanin Perëndimor në shinat e Europës e të euroatlantizmit, dhe ndërkohë këta vazhdonin për para. Dhe ne nuk mund të harrojmë dot se si është anatemuar, përshmuar, përdorur sarkazma, të gjitha llojet e formave ndaj Albin Kurtit, po dhe të tjerëve të cilët nuk e mbështeten Ballkanin e Hapur, me shumë të drejtë dhe në mënyrë principiale, ndërkohë që ta ecën përpara. Dhe sot kemi deklaratë publike të Edi Ramës që minimizon gjoja rolin e Ballkanit të Hapur, të gjitha aktet qeveritare shtetërore janë atje. Madje Serbia dhe Maqedonia Veriut thonë që vazhdon Ballkani Hapur, ato nuk janë tërhequr nga asgjë. Po sigurisht që vazhdon, sepse gjithçka që ata kanë bërë marrëveshje është aty, funksionon, pra Ballkani Hapur ecën në mënyrë të pabes, në mënyrë të ligë kundër interesave të qytetarëve të Ballkanit Perëndimor, dhe ndërkohë shkojnë e ulën tavolinë nesër e flasin për procesin e Berlinit. Dy proces që preshtin, diametralisht njëri tjetër. Një proces saktësisht serborus dhe një proces euroatlantik si që është proces i Berlinit. Nuk mund të rinë një tavolin. Me pakta që mund të bëte qeveria shqiptare dhe Edi Rama, me pakta të shpalte, shfuqizimin e të gjitha akteve, marrëveshjeve dhe vendimeve qeveritare, shtetërore të Republikës Shqipërisë në raport me Ballkanin e Hapur. Nuk ka mundësi dy rrugë të bashkëtoj e curia procesit Berlin me këtë tjetër. Nuk mundet të ju e kuptoni më smiri, që jeni gazetar me shumë eksperiencë. Ju e kuptoni që tamtamet e organizimit, raportet e policisë se si po bllokohet Tirana, pritja e delegacioneve, apo fjala para pak minutash në tek kolegji Edi Ramës, janë thjesht e vetëm fishe gjarre për të fshehur atë Ballkan e Hapur që qëndron atje, i cili raporton, i cili lider ka Serbinë, po në mbrapa skenës liber është lider është Rusia, dhe ky është Ballkani i Hapur. Mbaroj, një nisëm që e cila dështoj kryqe këput,
u vrana pikpamja e funksionimit, u vrana pikpamja nga pikpamja e pranisë të gjithë vendeve, u vrana përmjet ringritjes së hopshme të procesit të Berlinit nga gjitha, e me gjitha të vazhdo tjetë aty. Si ka mundësi të shkojnë të ullin atje? Si ka mundësi të oftasit i rama për procesin e Berlinit, për vlerat europiane, për integrimin, si që të gjuat dhe pak më parë në fjallin e ti, për një Evropë të cili gjithmonë e ka parë si një Evropë që nuk ka pse i merë për dore, që është burokrate, që është e poshtër, që nuk të ndimon asë në kur ke Covidin, këto ka qenë fjallët e Edi Ramës, ku është një Evropë që ka 1000 halët veta dhe na i hedhë neve qëndrin, ndërko, sepse ju patët mundësi që vendosët para pak në lidhe në life me fjallët tia. A me ndoni pra këj njëri ka shkuar sot të shkoj para pak minutash në një kolegjë. Ja, të primo vërë në ndërkomtarë, ku do studion 31 vetë. Po ky është një njëri që do shkon dhe mba në atë fjallë, dhe kështë e bërë shumë mirë të mbyllë dhe goje. Sepse ka një universitet shtetëror, i cili në vitet e diramës shkon poshtë e më poshtë, duke qenë nga të fundit në Europë dhe në botë, ku i cili shkretohet fakultetet të tëra, po tentojnë të mbyllën, që aplikon masa të tila të patë gjuara, ultrakomunistra, korano, veriore, duke dënuar studentë dhe fakultetit mjekësis, ku dhejtë të vitale për formimin arsimore, edukativ, akademik të një shteti, matematik, fizik, kimi, janë thuaj se në shduke, pra emi në nivelin e vëndeve botës 4, vëndeve botës 3, dhe kuj vetë e fletë për arsimin. Dë pytje parë që do të bëjmë, do bëndë një gjithë shqiptarë, nesër ka një samit, titet për integrimin e Europian, për vlerat më dha Europiane, për një vënd të cili do të andrasohet në Europë, që se pretendon gjithmonë që ne emi gati, thot, po kjo Europa në pengon më ato krizat e vetat brëndshme. Tani, ju më dhatë mundësi të flasë 2 minuta për arsimin, por të do flasë për shëndetësin. U kemi dekshmëri foshnjore edhe amtare të këthyre në shifra të frikshme, më larta në rajon. Por shdo thot për ekonomin, kur Europa i thot mos të nëtot bësh amnistira fiskale për parate krimit e drogët. Por shdo u thot për gjendjen e krimit. Por shdo u thot për gjendjen e trafiqeve, ku këthyre Shqipëria është vënd në këthyre në ekonomin e Europë. O shdo thot për pastrimin parave të pista, ku Europa e ka futur sërish në listë ngrit. O shdo thot për funksionimin e shtetit së drejtës, kur i thonë, mos në rrynë në këtë drejtime dhe banë pengë një kryetar bashkijet të zgjedhur atje, dhe të gjitha proceset janë nën presion në qeverisë të gjitha, pra drejtësia kërë kretësisht e kapur. O shdo i thonë për parlamentit, që prodhon marveshje si portit dursit cilat po bashkimi Europian që kënë esën pritet do duar të kasën, do përdridhe, do përqafohet, do bëj ato skenet e tia, i tha, mos e bëj. Po shdo i thot për ligjin e medjas, kë Europa i tha, mos e miratohet dhe kjo e mban aty, e mban penge, etjera, etjera, etjera. Pra do të them, nuk kemi, kjo qeverisje, ka rënuar edhe shdo arritet të mpashme. Shqipëria vuri një bazë në përmjet procesin të liberalizimit vizave, ku një pafundësi kriterë shumë të tyruan të plëtsoheshin, ka një 2200 qështje në atë kohë, që da du verifikuan Komisionën Europian për para se sa tje për liberalizimi vizave, që ishë në arritje për Shqipërim, të gjitha arritjet sistematikisht janë gjëbër të gjitha, dhe nuk ka quar do të për para, po nuk ka mbajtur do të, nuk ka mbrojtur dhe nuk ka ruajtur do të, as arritjet 2012. Pra, do të thot, shkojmë një tavolin, ku të vetë një sukses në thonjë za që mund të afrojmë në tavolin Edi Rama, është Balkanin e shumtuar sërbo-rus të hapur. Tani, natyrisht që kur të vjen një samit i tillë në Tiranë do përdoret në gjitha mënyrat, edhe për PR apo jo, për propaganda, për ndryshe do duhet pushoshin nga puna ata që ka në detyrë, po nuk e përdorën dot në këtë rast të tillë. Kështu që natyrisht do përdoret. Çështja është çfarë rezultatesh na mbeten pas këtyre samiteve, për ne dhe për rajonin dhe për integrimin, rajonit brënda vetës dhe integrimin bashkimin Europian. Pytje shumë rëndësishme, në mërë absolute. Vërtet një pytje që do të shkonte për gjithë aktorët politikë, për ratë parë për qeverin. Do të ishte një krye qështje kjo pytje juaj në tavolinë e qeverisë. Pra, shëndofë të nesërmen në mazditën e 16-ës kërë samiti kam barua. Të nesërmen dhe 16-ës, tjenë bindur, dhe kjo nuk është një hamëndje, po kjo është realiteti pa kundështushëm, mbetet e njëta Shqipëri,
që nuk zhvillon gjëra të tjera, që pastron para si levatrisë e jashtëzakonshme me madhja Ballkanit, një nga më problematiket e Evropës, mbetet një vend me narkotrafik ku policia e këtij vendi harrin të kapi më shumë shefa policie se sa kriminel, ose mirë më thënë kap vetëm shefat e policisë të inkriminuar, shefa sektorësh, policë e tjera, tjera se sa kriminel. Mbetet një Shqipëri e cila ka një ekonomi të destrukturuar, ku ka vetëm veprimtari ndërtimore dhe pulla, dhe për te të gjithë të tjerat janë një rënim i vërtet. Një Shqipëri e cila gënjen në çdo lloj tregusi të saj. Ju, unë kam bërë dje, kam pasur dje një, po me lejen tuaj po e ndaj me ju dhe këtë ide, kam postuar dje një të dhënë shumë interesante, për të kuptuar në gjendje e jemi. Pra e mi këthyre në një plagën e të mërshme të kontrabandës. Shqipëria, si që keni gjuar me 7 milion e gjusëm turist, pra me numër më të madhë turistve, çuditërisht, pra çuditërisht, ka importon karburante më pak se sa kur kishte më pak turist. Kjo është më e thjeshta për ta kuptuar. Vazhdon kjo, se është përmendur edhe një herë tjetër kjo e dhënë të çuditshme para disa vitesh. Po. Kjo është tani për këtë vit, po. Ka është thënë para disa vitesh. Do të thotë qindra mijëra ton karburante vjedhen ndajnë paratë qeveria e tjera. Pra, një vend ku lulzon trafiqet, kontrabanda, para e pistit e tjera e tjera, mendoni ju se si ky vend pra do të guxojë të pretendojë të jetë një vend i Bashkimit Evropian dhe me të ato standarde ku të tilla tregus, të tilla ngjarje, të tilla parametra të funksionimit të shtetit nuk kujtohen më prej 10 vitesh. Pra, në këtë pikpamje dhe duke parë dhe atë rënim që i ka ndodhur sistemit të edukimit, ju keni parë që numri i me mira të ri largohen nga vendi, familjet sakrifikojnë, hynë në borxhet pa para që duhet punësi të studiojnë jashtë vendit, sepse këtu siç keni parë, edhe si për nuk investohet asgjë për sistemin arsimor, çdo gjë është kthyer në një klientel politike, diplomat janë pas një vlerë, përveç se shtojnë tarifet nuk bëjnë asgjë tjetër, dhe është krijuar një klientelizëm akademik universitar që nuk ndihmon studentët, por vetëm ndihmon rënimin e një universiteti publik që shkon poshtë e poshtë. Pra, të nesmen, mbasi samiti të ketë mbaruar, do të kemi të njëjtat çështje të mëdha, të cilave duhet u japë përgjigje po ne vet, pasi është e qartë që europianët janë mirë se ardhur, logjika e mikpritjes miqve në Shqipëri ka ekzistuar gjithmonë, por për fat keq janë pritur nga kryeministri më i pabes lidhur me çështjet e integrimit evropian. Të tërë kryeministrat papërjeshtin përpara Edi Ramës, pas një diskutim kanë pasur të meta dhe gabime dhe të rëndësishme. Por, për dy çështje, integrimin evropian në njërën anë dhe çështjen e Kosovës në anën tjetër, nuk kanë për çfarë të qortohen. Qofshin të majt apo të djathtë. Qofshin me peshat fortat politike, qofshin figura më minore. Këto dy trase kanë qenë të padiskutueshme dhe kanë shënuar atë quaj vimësinë e qeverisjeve pavarësisht shumicës që qeveriste. Kurse në këtë moment ju e keni parë që kjo është një katastrofë dhe njeriu që ka folur me gjuhën më të ligë kundra Evropës dhe ka pasur kurajë ta bëjë këtë punë ka qenë vetëm Edi Rama. Dhe një herazi, në vend që të ishte një faktor, siç ka qenë tradicionalisht Shqipëria faktor stabiliteti në rajon, është vendi, pra Shqipëria dhe Edi Rama, janë bërë dhe problemi më i madh edhe për Kosovën, në vend që aksi Prishtinë-Tiranë të funksiononte me një zë, me një qëndrim, dhe të ishte gjithë së bashku një faktor stabiliteti, janë bërë Kosovës problemi më i madh, momentet caktuara dhe më dinak, dhe më i pabes, që kaltroje më i keq se sa Serbia që është ball për ball në llogoren e agresionit dhe të provokimit ndaj Kosovës. Prandaj duhet të them që e nesër me këtë samiti na gjen me një tonelatë disa orë tonelata propagande dhe pastaj nesër do të jetë ajo zbrazësia e mëshme e një shteti që nuk funksionon, i cili nuk është europian në asnjë element të tij, është i papambetur, i kapur me shumë elemente mafioze dhe inkriminim, të cilat e bëjnë absolutisht ëndrrën evropiane të shqiptarëve absolutisht të pa shpresë. Po si mendoni ju, zoti Vasili, si shikohet nga Bashkimi Evropian kjo situatë, ku të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor me të drejtën kanë problemet e tyre, natyrisht secili që është brenda shikon më shumë problemet e tij aty ku janë, ndoshta këtu që ne janë edhe pak më të theksuara.
Dhe çfarë do të prisit ju pas këtij samiti të ndodhte mes Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor? Që të jemi sinqert, unë mendoj që Bashkimi Evropian mund të kritikohet vetëm për një gjë. Dhe këtë sigurisht nuk e them sot, por e kam thënë vazhdimsi dhe prononcimet e mia janë publike dhe nuk më thot dot njerëj që këto janë hamendje që po i diskutojnë sot. Bashkimi Evropian ka pasur një defekt që në lidhur me komunikimin me Shqipërinë. Komunikimi duhet të ishte shumë më i drejtë për drejtë, shumë më i prerë dhe as pak me tolerancë zero për fenomenologjinë politike shumë të rëndë që çfaqet në Shqipëri. Sepse Shqipëria, jo sipas opozitës, sipas raporteve, ka rënuar themelin e ekzistencës politike dhe demokratike të saj që janë zgjedhjet e lira. Kjo është një çështje që është zhvullosur nga raportet e OSBE-ut. Është një vend i pastrapara, është një vend më i korruptuar në Europë, në mënyrë absolute, jo sipas opozitës, sipas institucioneve më të rëndësishme ndërkombëtare, përfshi FMN, Bankë Botërore etj. Pra, dhe së katërti një shtet ku funksionimi i shtetit ligjor nuk ekziston në asnjë parametër të tij. Dhe veprimet, ligjet, vendimet arbitrare të qeverisë, të cilat për të cilat Strasburgu është mbushur me qindra dosje, janë fakt. Dhe në të një drejtësie të krejtësisht të blokuar, të paharrëshme, ku dhe evropianët e shprehur, e tjerë. Dhe, në rrëve çantë Komisioni Europian, në dalim nga Parlamenti Europian, pasi Parlamenti Europian duhet njohë meritën që është shprehur me rezolutat e tij në mënyrë shumë të prerë dhe të fortë, duhet të adaptonte një gjuhë tjetër. Por fat keq, përfaqësuesit e Bashkimit Evropian në Tiranë, për fat keq, disa prej tyre, nuk mund të themi për të gjithë, por për disa prej tyre janë demonstruar më shumë si klient dhe avokat të qeverisë, se sa natyrshëm duhet ishin oponent shumë të fort dhe të vendosur dhe pak thyshëm në raport me këtë fenomenologji që vetëm shkon keq më keq. Sepse, në një situatë ku një Shqipëri kishte dalë nga lista e pastrimit parave dhe futet dhe vazhdon të mos dalë që andej, pra kthehen devatisht e parave, kur ka është bërë qendër trafikut problematike që kalon oqeanin rrezik për Shtetet Bashkuara, për Evropën, për lidhjen e mesme, deri atje harrojnë të takulat. Pra, shkon në këtë situatë ku nuk ka qenë. Ku ka qenë një vend me probleme të korrupsionit pa diskutim, po nuk ka qenë korrupsioni i parë në Europë dhe dyta në botë. Ta përfaqësuesit Bashkimit Evropian do të ishin përballë qeverisë vërtet një oponencë, një mur i pakapërcyeshëm. Shpeshherë në vend të murit, ta kanë ulur shpinën mbi të cilat ka ecur e ka kapërcyer Edi Rama. Nuk e di pse ka ulur shpinën. Uroj që të kenë qenë karaktere të dobta. Nuk do doja kur të kishin qenë të korruptuar. Megjithëse e kam këtë rezervë të madhe, por fakti ka qenë ky. Pra, që në vend të ishte një barierë e parimeve të forta, siç ka qenë dikur 10-15 vjet përpara, Bashkimi Evropian, përkundërisht ka qenë tolerante, symbyllur, por me nuk mendoj se teoritë e stabilokracisë në Ballkanet e tjera mund të ndihmojnë, sepse këto vetëm ekstremizojnë situatën, përkeqësojnë rendin shoqëror në vendet përkatëse dhe shtojnë mundësitë e eksplozioneve të forta shoqërore. Pra është një, edhe po të ishte kjo një strategji, do ishte më e gabuara dhe më pa shpresë nga të gjitha. Kështu që në këtë drejtim, Bashkimi Evropian është një shembull i jashtëzakonshëm në të gjitha pikpamjet, në sistemin e vlerave të ekonomike, shoqërore, demokratike, të edukimit e të gjitha, por në raportin politik ndaj Edi Ramës, besoj që nuk ka përjetuar ato dhe ka demonstruar pikërisht ato soliditet parimesh mbi të cilat Brukseli ekziston dhe këto institucione ekzistojnë. Në Tiranë kanë të shfaqur ndryshe klas përfaqësuesit lokal që ata kanë dërguar. Dhe këtu besoj kanë shumë për të shikuar sepse dihet që përfaqësuesit lokal janë dhe ata që në raportusit në Europë. Dhe një raportus që bën telefon e prishur, pra shikon gjëmën dhe raporton bukurirat që nuk ekzistojnë, sigurisht to i dëmtojnë edhe Bashkimin Evropian, po dëmtojnë dhe Shqipërinë. Dhe ndërkohë japin dorë këtyre autokratëve të këtij lloji si Edi Rama, të cilët sigurisht ka kanë provuar që nuk kanë skrupuj për të rrëmbyer pushtetin, për të folur, për të bashkonuar, qoftë me Megonigalet, me të gjithë llojet e sojt e kriminelëve, të cilët i keni parë janë për burgje dhe janë gjetur edhe në operacionet e Bashkimit e Evropës si metamorfoza e tjerë. Pra, me këta autokrat, gjua është ballore drejt për drejt. Çdo gjuhë tjetër
janë orë dhe sekonda në favor të atyre për ndërjen në pushtet e për të shkatëruar një vend i cili absolutisht mund të ishte lider i Ballkanit për pozicionin gjeografik dhe për raportin që ka pasur me Europën dhe Perëndimin. Zotë Vasili, ju falenderoj që ishit me ne në këtë bisedë. Mirënjohje për ftesën tuaj. Faleminderit.